Në nisje të sezonit të riveror, kompania lider në industrinë e turizmit, Vas Tour Operator, do të organizojë mbrëmjen e sotme eventin dedikuar një prej partnerëve të saj ekskluziv, Gloria Hotels. Rrjeti më luksoz i hoteleve në Rivierën e Antalias, prej vitesh tani më është brand besnik i Vas Tour, duke ofruar jo vetëm paketat më luksoze të pushimeve, por edhe çmimet më konkurruese dhe ekskluzive në treg. Që prej vitit 2020, Vas Tour operon me zyrat e saj në Turqi, duke qenë në zemër të gjithçka ndodh në këtë zonë për të sjellë opsionet më të mira për të gjithë klientët e saj. We are ready as previous years. Ne jemi gati për ta nisur këtë sezon veror me partnerë të rinj nga Belgjika, Çekia apo Rumania. Mund të them se këtë vit e kemi nisur sezonin pak më herët, duke besuar se do ta mbyllim pak më vonë se vitet e kaluara dhe jemi shpresë plot për të pritur klientë nga çdo cep i botës. Si çdo vit kemi resorte të reja që na bashkohen dhe deri më tani kemi më shumë se 400 resorte në shportën tonë. Gloria Hotels me 4 resortet e saj, Gloria Verde, Serenity, Golf dhe Sport Arena, zon hapësirën më të madhe në të gjithë rajonin, dedikuar pikërisht akomodimit me 5 yje. Në këtë sezon veror, ky brand sjell tërësisht një koncept dhe imazh të ri në një prej resorteve më të preferuara nga të gjithë, Gloria Serenity. Yes, there is as every year we had. Ne jemi këtu sot për të prezantuar ndryshimet që partneri ynë shumë i çmuar Gloria Hotels ka bërë në disa nga resortet e saj, rinovime në koncept por edhe në godina që ne do t'ja prezantojmë sot agjencive por edhe tregut shqiptar. Evente të tilla jo vetëm njohin agjencitë turistike me filozofinë dhe konceptin që vetë resortet ofrojnë për pushuesit, por njëkohësisht frymëzohen dhe krijojnë ura të reja bashkëpunimi mes tyre, por edhe duke pasur kontakt të drejtpërdrejt me vetë menaxherët e këtyre brendeve. Vas Tour prej 30 vitesh kujdeset për pushimet e të gjithë shqiptarëve dhe nuk mund të ndodhte ndryshe as në këtë sezon të ri veror.